Kantinat shqiptare të verës kanë përjetuar dhe në vitin e kaluar një ecuri të mbarë në prodhim. Në kontrast me këtë të njëjtin bekim të natyrës nuk e kanë pasur disa nga rajonet më të njohura në Europë. Kushtet klimatike që cilësohen si një nga kërcënimet më të rrezikshme të industrisë janë shkaktarët kryesor. Sfidat e përto janë rritur, por dimensionet e tyre po bëhen më të mëdha, duke t'i kaluar kufit vendas. Fenomeni i ngrojes globale dhe efektet në këtë industri janë bërë temë diskutimi nga shumë specialistë të fushës, të cilët hulumtojnë me gjurmë mbi këtë problematikë. Organizata ndërkombëtare për ardhitë e verën theksoi si gjatë këtij viti pavarësisht problematikave të parashikuara në horizont, siç ishte lufta Rusi-Ukrainë, që pa diskutim ka efekte negative të mëdha. Kantinave do ju duhet të mësohen dhe të përshtaten me kushtet ekstreme të motit, të cilat po bëhen gjithmonë më të shpeshta. Efekti i parë është ndjerë në konsumin pranë kantinave, përmes tureve që vizitorët kanë zgjedhur të zhvillojnë, duke dhënë një ndikim direkt në vend. Ndërsa efekti i dytë shihet te tërheqja e sasisë së verës që bëhet nga restorantet dhe baret në të gjithë vendin gjatë sezonit turistik.